Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti për zilës për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit! Zbulohet receta me sot buke dhe mjalt që shëron në dhjetra së mundje. As një ilaç nuk e ka efektin e saj. Në ka një produkt që nuk mungon kur në kuzhinën e çdo anvise, është soda e bukës. Përveç përdorimit në kuzhinë, anvisat e përdorin sodën e bukës kundër një sër problemesh shëndetësore. Ajo që dije dhe pranohet gjerësisht është se soda e bukës është e mrekullueshme kundër baktereve dhe infeksioneve të cilat shkaktojnë shumë sëmundje. Kombinimi i saj me mjaltin konsiderohet si një kur ideale për njerëzit të cilët kanë probleme dermatologjike. Soda e bukës ndihmon në eliminimin dhe parandalimin e puçrave dhe akneve. Ajo gjithashtu pastron lëkurën dhe heq qelizat e vdekura duke përmirësuar shëndetin e lëkurës. Megjithatë, ky konsiderohet si një grimc e përfitimeve të mëdha që ofron soda e bukës për shëndetin. Kombinimi i sodës së bukës me mjaltin në një kur të vetme ndihmon në trajtimin e shumë sëmundjeve, siç është diabeti, gripi dhe sëmundjet e veshkave. Këtu do të mësoni se si të përgatisni kurën e sodës së bukës me mjaltin kundër sëmundjeve dhe përmbrojtjen e shëndetit. Si të përgatisni kurën e sodës së bukës me mjalt? Për përgatitjen e kurës rekomandohen 120 g sodë buke dhe 250 g mjalt. Përzdjeni së bashku në një enë të thellë derisa të formohet një masë uniforme dhe e trash. Vendoseni enën brenda një tenxhereje me ujë të valuar dhe mbajini për 10 minuta. Hiqeni tenxheren nga zjarri ndërkohë që masën e sodës së bukës dhe mjaltin vendoseni në një enë qelçi. Ekspertët rekomandojnë konsumin e 2 deri në 3 lugjele nga kjo kurë çdo ditë për një muaj të tërë. Kura me sodë buke dhe mjalt mund të përdoret gjatë kohës para ose pas vakteve. Ekspertët paralajmërojnë se është shumë e rëndësishme të dini se nuk duhet ta vazhdoni kurën më tepër se një muaj. Soda e bukës dhe mjalti mund të konsiderohen si një ilaç natural dhe mund të trajtojnë dhe parandalojnë një gamë të gjërë sëmundjesh. Kjo përzgjedhje mund të tingëllojë e çuditshme, por sjell shumë përfitime në shëndetin e përgjithshëm. Thuhet se kjo përzgjedhje mund të parandalojë edhe shfaqjen e kancerit. Në këtë mënyrë, bikarbonati i natriumit absorbohet lehtë dhe mund të shkatërrojë këto qeliza. Kombinoni sodën e bukës me mjaltin në raportin 1:3. Do të thot një luk çaj sodë buke me 3 luk çaj mjalt. Ngrohni përzierje në mikroval për disa minuta. Përdorimi. Ju duhet të konsumoni një luk gjelle të kësaj përzierjeje 3 herë në ditë, gjysmë ore para ushqimit për një muaj. Ky ilaç natural rregullon nivelin e sheqerit në gjak, parandalon shfaqjen e qelizave kancerogjene, rregullon nivelin e kolesterolit, përshpejton metabolizmin e të tjerë. Ju duhet të shmangni mishin e kuq dhe millin e bardhë të parafinuar gjatë përdorimit të kësaj. Këto janë të mirat e sodës së bukës për organizmin, ja se si ta përdorni. Kur konsumohet në doza të përshtatshme, soda e bukës rregullon strukturën kimike të organizmit dhe përshpejton shërimin e tij. Soda e bukës është një përbërës i cili nuk mungon kurrë në kuzhinë apo në frigorifer. Përveç përdorimit tradicional, të pakt janë ata që e dinë
se soda e bukës ka vlera terapeutike. Soda e bukës përmban bikarbonat sodiumi, i cili reagon me njëherë kundër sëmundjeve si artriti, problemet me tretjen, urthi, apo infekcionet. Kur konsumohet në dozat të përshtatshme, soda e bukës regulon strukturën kimike të organismit dhe përshpejton shërimin e tij. Soda e bukës kundër urthit. Nëse vuani nga urthi, atëherë duhet të dini se pirja e sodës së bukës të shkrirë në ujë ndihmon në neutralizimin e acidit hidroklorik dhe eliminon dhimbjen e urthit. Bulzat e ujit ndihmojnë në çlirimin e gazrave dhe largojnë fryerjet. pH-i dhe shërimi. Aciditeti i tepërt në organizëm nxit shfaqjen e më shumë sëmundjeve si osteoporoza dhe artriti, të cilat lulëzojnë në një mjedis me aciditet të lartë. Pirja e ujit me sodë buke balancon pH-in dhe promovon mirëqenien apo ushqen trupin me energji. Kundër inflamacionit. Inflamacioni i kyçeve shkakton shumë dhimbje. Torniku me sodë buke ndihmon kundër akumulimit të acidit urik në urinë, gjak dhe inde. Kundër infeksioneve urinare. Uji, lëngu i boronicës së kuqe dhe uji me sodë buke rekomandohen kundër infeksioneve urinare. Soda e bukës ul nivelin e aciditetit në urinë, më shumë energji dhe gjallëri. Nëse kryeni aktivitete fizike, atëherë keni nevojë për më shumë energji, të cilën mund ta merrni duke përzier 4 gota me ujë me gjysmë lugë çaj me sodë buke, 1 lugë çaj me krip deti, 2 lugë gjelle me mjalt dhe 1 lugë gjelle me lëng limoni. Ujë me sodë buke dhe limon. Të shumë janë ata që e kanë quajtur tornikun e sodës së bukës me limon një kur të mrekullueshme. Limoni është shumë i fuqishëm kundër baktereve dhe mikrobeve. Ai ndihmon në rregullimin e tensionit të gjakut, lufton stresin dhe parandalon kancerin. Soda e bukës ekuilibron nivelet e pH-it, që e bën të pamundur progresin e sëmundjeve. Për të përgatitur një lëng të tillë, përzdjeni 1 lugë gjelle me sodë buke, 1 gotë me ujë dhe lëngun e 1 limoni. Lëreni limonin të qëndroj gjatë natës dhe pijeni në mëngjes përpara se të hani ushqim. Ky tonik do të pastrojë sistemin tretës dhe do të balancoj pH-in. Ju mund të pini një gotë të dytë përpara se të flini gjumë. Kujdes! Soda e bukës përmban shumë sodium, ndaj mos e teproni. Nëse vuani nga sëmundjet e mëlçisë, veshkave, tensioni i gjakut apo edema, atëherë nuk duhet të pini ujë me sodë buke. Mos e pini tonikun nëse jeni shtatzën ose lohon. Fëmijët 9-5 vjeç nuk duhet të pinë ujë me sodë buke. Mos e pini ujë me sodë buke nëse konsumoni ilaçe. Mos pini tonikun nëse jeni me stomak plot. Ky lëng ju bën më të etur. Gjithashtu, soda e bukës përmban fosfat, monokalcium dhe bikarbonat natriumi, element të cilët ndihmojnë në lehtësimin e urthit. Kur acidi i stomakut ju ngjitet deri në ezofag, shkakton djegje të stomakut. Kjo gjendje mund të trajtohet duke pirë ujë me sodë buke. Përmirëson performancën fizike. Konsumi i rregullt i sodës së bukës do të shpërbëj gurët në veshka. Soda e bukës është tepër alkaline, që do të thotë që ul nivelet e acidit urik, i cili kontrakton muskujt tuaj. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona
Nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato, faleminderit që e patë videon ton. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit.